Drejtoria Rajonale e Tatimeve Shkodër po vijon kontrollet në subjektet që operojnë në plazhin e Velipojës, nëse janë të pajisur me kasë fiskale dhe lëshojnë kuponin tatimor. Kreu i këtij institucioni Hysen Hysa në një deklaratë për mediat ka qenë i prerë kur tha se çdo subjekt që do të veprojë në kundërshtim me ligjin do të penalizohet. Kjo është në një aksion që realisht po mirë kuptona edhe me biznesin, por nga momenti që ne kemi dhe po kontrollojmë këto biznese, nëse këto vazhdojnë të mos lëshojnë kuponin tatimor, atëherë do vazhdojmë me penalitet. Unë po kontaktoj me biznesin për të marrë opinionet e tyre se si sillen punojësit e tatimeve me këto biznese në kuadrin e këtij aksioni. Dhe deri në këtë moment realisht me ato biznese që kom komunikua, sjellja e punojësve të tatime ka qenë korrekte. Sipas Hysës, 70 subjekte që kanë vendosur shezdhone përgjatë bregut të detit janë të pajisur me kasë dhe pushuesve ju lëshohet kuponi tatimor, përjashtuar ndonjë subjekt që mund edhe të abuzojnë në këtë drejtim. Po ju them që janë rreth 70 shezdhone, 70 subjekte që operojnë në bregun e Iranës dhe gjithë janë pajisur me kasë dhe lëshojnë kupon tatimor. Detyrimisht mund të ketë edhe subjekte nga ato që mund të abuzojnë me këtë problem. Por në përgjithësi, ne në këtë kuadrin e këtij aksionit po vazhdojmë të kontrollojmë. Hysa i ka kthyer përgjigje bashkisë se të gjitha subjektet që operojnë me shezdhone në hapësirat publike janë të licencuara. Bashkia Shkodër na ka pranuar një listë me 7 persona që sipas saj kanë zënë hapësirat publike dhe janë pa licencuar. Do ju them që i kam kthyer përgjigje bashkisë Shkodër që janë të gjitha këto subjekte që na ka kthyer janë të licencuar, përveç 3 subjekte që i ka pranuar pa emër dhe ne nuk kemi ditë të gjejmë, dhe në ato vende që na ka përcaktuar ajo, çadrat janë të mbledhura në bregun e Iranës dhe nuk funksionojnë si shazdhone. Administrata tatimore me inspektorët e saj prej 5 ditësh kanë nisur kontrollet në të gjitha bizneset, nga ambulantet deri tek baret, restorantet e tjerë. Janë 18 grupe të cilat po veprojnë në terren, të ngritura në kuadër të aksionit ndaj informalitetit.